Të ndërruar pjesëmarrës, kjo ceremoni e veçantë realizohet në përfundimin e sërbitjes së përbashkët të njësisë speciale Renea dhe reparti special GSG-9, Gjermani. Është hera e dytë gjatë dy muajve në kryet policisë së shtetit të marr pjesë në ceremoni ku protagonistë janë partnerët tanë strategjik, policia gjermane, të cilët me kontributin e tyre kanë trajnuar forcat kombëtare të sigurisë dhe këto ditë dhe forcën tonë elit, repartin Renea. Është ndërë privilegj për efektivët e Reneas që për gati një javë janë stërvitur krah për krah me forca speciale më elitë të Gjermanisë, sikundër dhe për mua si drejtori përgjithshëm është krenari që të jem sot këtu krah ambasadori dhe kolegëve gjermanë. E gjithë kjo është një tregus i qartë i bashkëpunimit, besimit, mbështetjes dhe vlerësimit reciprok, dhe kjo është ajo që duam, bashkëpunim pa kufizim, bazuar në besueshmëri dhe angazhim për të përfituar më të mirë nga këto stërvitje dhe nga bashkëpunimi në çdo fushë tjetër policore. Në vijim të bashkëpunimit të nisur midis dy njësive speciale, asaj Renea dhe GSG-9, u zhvillua stërvitja e përbashkët njëjavore për zgjidhjen e një situate pengëmarrje në aeroportin Nën Tereza. Jam i bindur se kjo stërvitje e përbashkët i ka shërbyer shumë efektivave tanë, të cilët stërviten çdo ditë dhe për herë e kanë nderuar policinë e shtetit me përgatitjen e tyre fizike, taktike, me profesionalizmin e tyre në përmbushjen e detyrave të vështira që kanë kryer deri më sot. I nderuar ambasador, siç dhe ju kam shprehur dhe në takimin e parë gjatë durimit donacionit për policinë kriminale, më lejoni dhe njërë t'ju falenderoj juve dhe qeverinë gjermane dhe kolegë dhe policisë gjermane për mbështetjen e pakursyer që na keni dhënë, si dhe konfirmimin nga ana juaj që kjo mbështetje do të vijojë e do të thellohet më tej, dhe njëkohësisht duke ju siguruar se te policia e shtetit do të gjeni një partner serioz, profesional dhe të besueshëm për të zhvilluar bashkërisht hetime dhe veprime operacionale në luftën e pandërprerë kundër krimit të organizuar, korrupsionit dhe trafikut të palishëm. Gjej rastin përsëritur të falenderoj kolegët e GSG-9-s për angazhimin dhe profesionalizmin e tyre, duke kontribuar që krenaria e policisë shqiptare, forca elit Renea, të rrisë për herë më shumë kapacitetet profesionale dhe ato taktike operacionale. Ju faleminderit të gjithë dhe shpresoj shumë që kolegët gjermanë të jenë ndjerë si në shpinë e tyre dhe dëshiroj që ky bashkëpunim midis dy njësive tona të vazhdojë edhe në të ardhmen për rritjen e aftësive taktike dhe operacionale të forcave tona elit. Sukses. Ist ungewöhnlich, aber ich habe durchaus schon Berührungspunkte mit der GSG 9 gehabt. Ungewöhnlich für einen Diplomaten, nämlich bei einer... Gëzohem që jam sot këtu. Është një pikë takimi e veçantë mbi të gjitha sepse un kam një të shkuar që kam pasur të bëj me raste të ngjashme me këtë të sotshmin, kur para 12-13 vitesh kam marr pjesë në një ushtrim që është ngjashëm me atë që ju keni bërë sot, që ka pasur të bëj me një vjedhje në avion, me rast pengmarje dhe pasaj me çlirim pengjesh. Atëherë ka qenë një ushtrim vërtet shumë realist dhe kemi pasur ushtrim që nga ora 6 e pas ditës dhe në orën 2 të natës dhe vërtet ka qenë një ushtrim që shkonte deri në kufit e cënimit të lirive dhe të drejtave personale, por vërtet gjërat e mira lindin nga këto situata kritike dhe të rrezikshme. Gjithsesi, i kam uruar vetes që të mos ndodhin situata të tilla, por dhe nëse do të ndodhin, do të isha vërtet i lumtur që të kishim burra dhe gra nga forca speciale si GSG-9, por edhe nga forcat e tjera mbështetëse, siç është policia kriminale gjermane, BKA-ja, të cilat ndihmojnë dhe përkrahin në raste të tilla. Atëherë, këto aftësitë tuaj nuk është se praktikohen ditë pas dite, pra vetëm nëse dalin situata të tilla të rrezikshme, por është e rëndësishme edhe që të ketë pika lidhse në mënyrë që të testohen. Pra ndoshta jo çdo gjë funksionon që prej fillimit, por dhe nga kjo gjë ju do të arrini që të mësoni diçka. Und also nochmal vielen Dank und ich fühle mich jetzt heute noch sicherer hier in Albanien als ohnehin schon. Vielen, vielen Dank. Dhe njerë, ju falenderoj të nderuar drejtues të policisë, nderuar komandant i Reneas, ju falenderoj përzemërsisht për mikpritjen, pasi ka qenë një sfidë për të gjithë ne. Doja të thoja gjithashtu që unë nga sot ndihem më i sigurt këtu. Edhe njëherë, shumë faleminderit. Fünf Übungstage liegen hinter uns, intensive Übungstage mit einem herausfordernden Übungsszenario. Pes dit ushtrimi që ndrojnë mbrapa nesh, pra ne kemi jemi ushtruar në 5 ditë me disa skenare të ndryshme. Por nuk kanë qenë vetëm ditë shumë intensive dhe të ngarkuara, por mbi gjitha ka qenë ditë shumë të rëndësishme në kuadër të sfidave që aktualisht janë prezente në Europë.
Siguria e brendshme në Europë kërcënohet jo vetëm nga situatat kërcënuese që lidhen me aktet terroriste, me krimin e organizuar, por gjithashtu kërcënohet dhe nga situatat që lidhen me situatat hibride, të cilat shkaktohen nga aktor shtetror. Dhe pikërisht në kuadër të këtyre situatave kërcënuese rritet dhe rëndësia e oficerëve të policisë, të cilët janë të besueshëm dhe profesionistë. Atëherë në këto 5 ditë ne arritëm që të praktikonim disa aftësi shumë të mira, ne si forcë speciale GSGN-të së bashku me RNE-an dhe arritëm të shkëmbenim shumë njohuri me njëri tjetrin. Si faktor suksesi për bashkëpunimin e të gjithë njësive speciale në botë është bashkëpunimi me partner që t'jenë të hapur, të drejtë për drejtë dhe të besueshëm. Bashkëpunimi jon ka filluar në vitet 90, ka ndryshuar dinamikat e bashkëpunimit ton, por e kemi gjetur vetëm pranë njëri tjetrit në një bashkëpunim akoma më të ngushtë, sidomos në vitet e fundit, dhe më duhet të them që RNE-a është partneri ynë i bashkëpunimit më i rëndësishëm. Për këtë arsye falenderoj për besimin që na është dhënë, sidomos ditëve të fundit. Edhe një herë deklaroj që kanë qenë ditë dhe bashkëpunim i shkëlqyer. I gëzohem bashkëpunimit në të ardhmen dhe asaj çka do të çarpritet të vi. Thank you. Faleminderit. Sot në këtë ditë të veçantë për të gjithë ne, kam nderin dhe përgjegjësinë si përfaqësues i forcave militare të vendit tim, t'ju uroj mirëseardhje në njësinë speciale RNE-a me rastin e përfundimit të serviset së përbashkët me forca speciale GSGN. Në misionin ton për të siguruar rendin dhe sigurinë qytetarëve tan, bashkëpunimi dhe ndarja e njohurive me partner të besuar është element kyç. Gjatë kësaj stërvitje, kemi ndarë jo vetëm teknikën dhe përvojën tonë operacionale, por edhe përkushtimin ndaj vlerave tona të përbashkëta, disiplinën, guximin dhe përkushtimin ndaj misionit për të mbrojtur jetën dhe sigurinë e qytetarëve tan. Stërvitja që përmbyllim sot është një dëshmi e bashkëpunimit ton, e cila është ndërtuar mbi besimin e ndërsjellë dhe synimin për të qëndruar për krah njëri tjetrit në çdo sfidë që mund ta ndali përpara. Të nderuar të pranishëm, bashkëpunimi me forcat speciale GSGN, shkëmbimi i përvojës dy palçe, implementimi i teknikave dhe taktikave bashkëkohore është një hap i sigurt ndaj ndërtimit të standardeve evropiane të sigurisë dhe përmbushjes së objektivave që policia e shtetit ka në kuadrin e integrimit të vendit tonë në Bashkimin Evropian. Në përfundim, dëshiroj të shpreh mirënjohjen më të thellë për të gjithë ata që bën të mundur këtë bashkëpunim. Ky bashkëpunim është një dëshmi e forcës dhe përkushtimit tonë ndaj misionit që na bashkon. Ne si RNE-a qëndrojmë të përkushtuar në detyrën tonë dhe do vazhdojmë të kërkojmë mundësi për të bashkëpunuar me partnerët nivelit tuaj. RNE-a do të vazhdojë të jetë modeli dhe shembulli në luftën kundër krimit dhe organizatave kriminale. Do të jetë modeli heroizmit dhe sakrificës së policisë shqiptare për të siguruar çdo qytetari ushtrimin e lirive dhe drejtave të tij. Mesazhi që duam t'i përcjellim qytetarëve shqiptar është një dhe vetëm një: mbrojmë jetë me jetën tonë. Ju falenderoj të gjithëve për përkushtimin dhe angazhimin tuaj. Faleminderit.